Ura e slapit, shkruan këtu. Ura e skrapit, shkruan atje. E pa qartë e slapit apo e skrapit, po e qartë është që është ure shekullit 17, një nga urat më të rëndësishme mesjetare, që duhet ta shikosh patjetër. Sa po del nga Drashovica vjen këtu, unë këtu e hapa. Fillova me këtë urë, kjo është ura e parë e lumit Vlorës që do ju tregoj. Do ju tregoj në këtë emision ura pafund. Të gjithë e bëni pyetjen, vjen në Vlorë, ri në det, maskën me vete, siç e kam unë, sa po shohë njëri vë maskën me njerë, kjo është arma e pandemisë që kemi. Po prap kemi frikë. Më beso, e ka vrarë shumë mendjen t'ju tregoj një rrugë që duhet të bësh për të mos pasur frikë, për të mos pasur shumë njerëz përreth, për të kuptuar që ka ca gjëra të reja, ka ca gjëra ndryshe, që mund bësh kampingje, që mund shohësh gjëra që s'e ke parë përpara, edhe që nuk ke pafund njerëz që të fusin frikën se mos korona është afër teje. Mbase ju s'keni frikë. Unë kam. Kështu që flas për ata që e kanë këtë drojën e pandemisë, edhe duan ca vende ndryshe, të bukura sa më s'ka, të pa para ndonjëherë, sepse ju të gjithë e keni parë lumin e Vlorës, për të krijuar mundësinë e një ure mes teje që ri në shtëpi, edhe s'di ja bësh për të pushuar, edhe për të shlodhur mendjen. Kështu që më ndiq tek shqiptarët mrekullueshëm, tek një Shqipëri e mrekullueshme që nuk e njeh. Besi, atëre, ura e slapit ishte e para, kalum Drashovicën. Kush është destinacioni tjetër? Destinacioni tjetër është ura e Frëngut që është bashkuar në fshatin Gjon, në zonën e lumit të Vlorës. Nuk besoj do vemi vetëm për ura, a? Jo, ka një pjesë kanionesh, ka lum, ka... Shumë e bukur kjo. Ai polici që mbillte, sa e bukur. Si është, ti e bën shpesh të rrugën. Deri ku mbaron rruga, do të thonë ndryshimi që shikon ti ke lëvizjet e njerëzit tek zhvillimi. Ndryshimi është sepse asfalti, deri ku shkon asfalti ka goxha lëvizje. Pjesa tjetër pastaj është pak më Ndalon. me trenuar, më pak njerëz, më pak lëvizje. Po mirë, se ne po e bëjmë me foristratën e tënde. Më the lëre makinën. Ideja është që duhet makinë e mirë. Duhet një makinë foristrat për të parë disa vende që jo çdo kush mund t'i shikojë, sepse rrugës kryesore nuk shikojnë shumë gjëra. Duhet edhe të dalësh nga rruga. Me makinë normale, shkon ti do deri në Kurs tani, siç janë kushtet apo akoma? Tani pjesa e rrugës është mbushur, shumica është pjesa më e madhe e rrugës është mbushur me zhavor. Do të thënë është e kalueshme normalisht me pak kujdes, me një makinë të vogël. Por është pak e lodhshme ajo pjesë. Si kilometra sa është nga Vlora deri në Kurs? Si kilometra është diku te 70 kilometra, pak a shumë. Zot sa pak ta mendosh, një orë rrugë. Asnjë orë nuk është në Asnjë orë nuk duhet të jetë me këtë lloj rrugë. me këtë. Që kanë bërë këto fshatrave që si bën rrugën, të mendosh qa historie, qa fshatrash. Kjo më erdhi për çështje lapidari. Që thash e kishin herojnë dikur, tani e ka ndën gomerve, po së të lini banorët e zonës, ju duk fyrje që u thash. Është fyrje ndoshta sepse ashtu mendojnë, po situatë tillë. Po kjo është një nga... E atë, kjo kafe ka ndaluar.
Se kjo kafe kam ndaluar, po ja që kam mbyllur sot. Kur kam bërë rrugën, që ka restorant. Po, Qenë. ka qenë rrugë e vjetër që kalon. Do mbushen plot. Në momentin që do mbaroj gjithë rruga, do mbushet plot. Po që këtë vit kam përshtypjen, do kanë nisë kërkesat, apo akoma? Ka kërkesa për ta bërë rrugën? Kërkesa pak ka, sepse shumica e kohës preferohet nga të huajt. Nuk se preferohet nga vëndet. Të huajt, ë? Të huajt e kanë një eksperiencë të bukur. Ku flenë? Bëjnë kampingje? Kampingje jo, flen ndoshta në përstane ose në përbanesa që ofrojnë njerëzit e banorët e fshatrave të ndryshëm, ofrojnë që të flesh. Se janë zhvilluar si bujtina, apo thjesht të funksionojnë që kur vjen në një huaj vend? Funksionojnë thjesht pak a shumë tipi bujtinës, por në kushte shtëpie, që në shtëpinë ku jeton vetë, flen dhe njerëzit e tjerë në një dhomë janë. Shiko, se më ka bërë përshtypje ky fshati. Kjo është Kota, quhet Kot, fshati Kot. Dikur punonte një kushëri im në Kot dhe unë mendoja që ishte një fshat në mal, larg Vlorës. Ja ku ishte, fshati i Realizimit Socialist. I ngelur në vend, s'ka ndryshuar asgjë. Ua që të bën në rruga. Ky si fshat ka qenë i populluar dhe në pjesën kur s'ka qenë në rruga, shumica e njerëzve banojnë. Është i populluar sepse është si qendër që ka dyqane, furbuke, këto pjesën e... Legena, bidona, qa të duash? Kjo është qendër e fshatit Kot.
Shibesi, e vura në Instagram me maskë në Drashovit. Çdo kohë them luftën e vet. Shiko, ti nuk më duket që e ke me frikë, se ke si puna ime. Të detyrova t'ja maskën, po. Frikë, jo, kujdes pota. Tamam. Jo, Kemi kujdes normalisht. në Vlorë, unë e kam shtëpinë si për plazhet dhe shikoj që nuk të vret mendje njëri fare. Edhe dallimi mes meje që bëj plazh në balkon këtë kohë dhe atyre që se vrasin mendjen fare është shumë i madh. Po halli është si të gjesh një ndërmjet me të mos kesh kaq shumë frikë sa unë dhe të kesh pak më shumë frikë se ata. Mund të mbrojmë njëri tjetrin. Nuk e di. Nuk e di. Prandaj edhe e mendova këtë, sepse po thosha të bëj një emision në det. Sepse thash dua t'i tregoj njerëzve një vend ku ti mund të shkosh në këtë kohë, të bësh kampingje, të ndalosh, të udhëtosh me makina, do thënë pak shumë zolla më hira. Tani një pyetje. Po. Mirë bën kampingje këte ujë që ka? Po dhe ka, zakonisht gjatë verës nuk është se ka. Sepse normalisht rinë në mal se ka ushqim. Gjatë dimrit në kohë bore, kohë të ftohta zbresin afër zonave të banuara. Në këti të mos kemi, nuk është frikë, nuk ka problem. Jo, nuk është. Dherë tani do me Ç'është ajo atje besi? Ajo është tubi që vjen ujë për hidrocentralin e Lepenicës. E Lepenicës. A këtu jemi në Lepenicë ne? Midis Lepenicës dhe Bratit, do me thënë këtu është gati kufiri që ndaje. Ka marrë arsenal maskash me vete, po kjo më vret, më bezdis, edhe më duke se kur s'më dëgjohet zëri. Ndërsa kjo i futet ripat tërkohës. Duhet gjem një zgjidhje se vini maska, por duhet ketë maska që nuk kushtojnë kaq shumë. Kjo imja për shembull kushton 5.000 lekë dhe kjo nuk është normale, se i ndrojmë tërkohës. O besi e te prova unë kur thash aty plera që hidhni plera se më doli nga shpirti, si mendon ti që e njeh zonën, do më shajnë tani? Mirë, nuk është Të shan. drasim, por dhe duhet të kemi kujdes për natyrën, sepse një ditë na kthehen mbrapa. Po i më është kthyer Covid-19 është kthimi mbrapa i natyrës. Po si mundet në një urë të tillë, nga më të bukura që kisha parë deri tani, edhe pse besi më thotë do i shoh rrugës, ta mbushësh me plera. Nëse. Pa përgjegjshmëri, Më domethënë. doli nga shpirti, po s'dua të mërzis askën, dua të kujtoj që të mos hedhim më plera. Te kjo rrugë. Unë kam në këtë rrugë kam gati 4 vjetë, domethënë si eksperiencë që e ushtroj me E bën vetë apo shoqërinë. si agjenci? Si agjenci. E pra si Sky Travel. Po, si Blue Sky Travel. Po mirë, kush është itinerari që bën ti për herë? Itinerari që bëjmë shpesh është zona e lumit të Vlorës. Çfarë itinerari bën? Ku nisesh, ku mbaron? Nisemi nga Vlora, kalojmë nëpërmjet fshatrave Drashovic, Peshkpinje, Drashovic, Kot, Gjorm, Lepenic, Brataj, Vranisht, Kallarat, Kuq edhe në Progonat. Ka ndalesa gjatë rrugës në vendet në ura, në lum, në kanjon, domethënë janë ndalesat në vendet të Shqiptar apo ndryshme. të huaj janë kryesisht ata që e kërkojnë të shërbim? Kryesisht janë të huaj. Po Ka si ti dhe gjejnë? shqiptar Si lidhesh ti me ta? Janë njerëz që vinë turistë në Vlorë? nëpërmjet agjencisë që kemi, vinë paraqiten aty dhe kërkojnë një tur. Ose nëpërmjet, domethënë, rrjeteve sociale. Çfarë pëlqen më shumë tuaj? Cili është vendi që duan të rinë më gjatë? Ku të thonë këtu mos ti? Vendi që duan të rinë më gjatë është lumi. Duan të lahen, të bëjnë foto.
Edhe do të Në thënë Brataj, ku do vemi ne tani? Po, në urën e Ja, ishtë vendi më i bukur, ja, për ta. Po, vendi ku lodhen më shumë kush është? Aty është pjesa pak më e lodhshme, pastaj rruga Aty edhe kënaqen edhe lodhen, ja, ta shoh. janë të dyja. Po ti vetë kë kemë me qef. Unë ujvarën e Peshturës që ndodhet në zonën e Progonatit, në zonën e Pelenës, është pak më diçka e veçantë. Po më fal, si lidhet Peshtura? Si shkohet të Peshturë? Nga? Duke u futur nëpërmjet lumit në Huç, kalojmë ecim shtratit të lumit, derisa na nxjerr rruga, është një rrugë që ka qenë ekzistuese, na nxjerr deri në midis Gusmarit dhe Progonatit. Ti shkon me makinat e tua, vetëm me makinat e tua në këtë rrugë, apo se cili ka makinë vetë dhe ti shoqëron thjesht? Unë aktualisht do me thënë kemi praktikuar këtë lloj turizmi duke qenë me makinën tonë, por dhe nëse ka grupe që kanë makinat e tyre i shoqërojmë, nuk përbën asnjë problem. Në Vlorë s'ka tjetër veç teje që bën këtë gjë. Nuk kam dëgjuar, unë vetëm për ty kam dëgjuar, një vetëm. Lumin e Vlorës kryesisht e kemi bërë se nuk është unë kam qenë dhe më i lidhur me fshati, domethënë më ka pëlqyer zona, më ka pëlqyer ambienti, natyra, dhe jam lidhur për pjesën e kësaj dhe kam kërkuar që ta ushtroj këtë gjë. E kemi nitur nga qefi në fillim, pastaj u kthye në punë qefi. Në fillim kemi qenë nga qefi, pastaj u kthye në punë. Dhe akoma e vazhdojmë me qef. Tani ti, je i habitur që ka dhe njerëz si unë që se kanë bërë asnjëherë këtë, do të thonë asnjëherë unë kam bërë. Nuk e kanë dhe dëgjuar. Jo, unë kam dëgjuar dhe kam bërë, po s'po nuk i di ndalesa që përmendë ti s'kisha dëgjuar asnjëherë. Ka të tjerë si unë? Ka për të pasur që nuk njohin shumë gjëra. Sepse po nuk ishe dhe nuk i njeh. Duhet të shkosh njerë që ti i njohësh disa vende. Edhe një gjë që unë nuk kuptoj, se për shembull ne kemi vajte ardhje sot. Po. Ti do në të tjerët e bën kështu vajte ardhje, me njerëz shoqëron apo flen diku? Jo, bëjmë dhe 2 ditore si ture ose ditore vajte ardhje, varet në bazë të kërkesës së klientëve. Shumica e tureve janë 1 ditore, domethënë për arsye të punëve që kanë e të kohës të limituar. Në Vlorë? Po. Në Vlorë do bëj këtë turin. Të tjerët që duan të flenë këtej për shembull në zonë? Ka shtëpi për shembull në zonën e Kallaratit ka shtëpi që mund të flenë, që ofrojnë shtretër. Domethënë bëhet fjala pra për shtëpi që ofrojnë shtretër, nuk bëhet fjalë për një zonë që ka bujtina, siç ka Veriu për shembull, që ka zhvilluar atë. Jo, ma nuk është praktikuar ajo. Nuk është zhvilluar. E drejtë, është rruga që do e sjellë të gjitha. Sa çuditëra do ketë kjo rrugë, kështu që shumë mirë që e ke këtë agjenci se do kesh punë kam përshtypjen. Apo pastaj do ja marrin dorën vetë dhe do ikin. Shpresojmë. Dhe vetë gjë e bukur është të dalësh në natyrë. Vetëm do t'ju luteshim ta mbajnë sa më pastër.